Çfarë ndodhi ditën e sotme në Kuvendin e Shqipërisë përveç kësaj interviste që kolegi Aklesian Omeri arriti të merrte Alket Hysenit? Pavarësisht se mungon opozita jashtëparlamentare, debatet nuk munguan në foltore midis kryetarës së Kuvendit për sot, Vasilika Hysit, zëvendës kryeministri Braçe dhe deputetëve të opozitës së re. Detajet na i përcjellën një komunikim të drejtpërdrejt nga redaksia kolegja Aklesian Omeri. Aklesianat, përshëndesim. Çfarë mundet të shikosh sot nga dyert brenda dhe jashtë Kuvendit të Shqipërisë? Po, Besi, në fakt kanë qenë një sër çështje të cilat kanë marrë vëmendje në seancën e sotme plenare. Kjo seancë nisi me një interpelancë të kërkuar nga deputeti Lefter Maliqi ndaj ministres së Drejtësisë Etilda Gjonaj lidhur me situatën në burgje dhe pikërisht nga kjo interpelancë ministrja e Drejtësisë njoftoi se pritet që të mbyllet burgu i Zaharisë në mënyrë që të bëhet një godinë tjetër me kushte dhe standarde të tjera europiane, ndërkohë foli edhe për grevën në burgun e Peqinit, ku për të cilën në fakt njoftoi gjithashtu se ka nisur një hetim. Po pikërisht këto deklarata në fakt e përfshin në një debat me deputetin Lefter Maliqi, i cili nuk i kurseu akuzat jo vetëm ndaj qeverisë, por edhe ndaj ministres Etilda Gjonaj, që për të cilën në fakt sipas Maliqit nuk ka bërë një punë të mirë, të paktën në menaxhimin e situatës në burgje. Ai vlerësoi punën e burgu të Fierit, ndërsa sa i përket burgjeve të tjera, sipas deputetit Maliqi, çështja dhe situata është degraduar, duke ju referuar kështu edhe grevës në burgun e Peqinit. Ndërkohë, në fakt edhe një tjetër çështje që ka prodhuar debat në seancën e sotme në Kuvend ka qenë projekt ligji për Institutin e Studimeve të Komunizmit. Ndërkohë kanë qenë deputetët e opozitës parlamentare, ata të cilët në fakt kryesisht kanë kundërshtuar faktin që ky projekt ligj në fakt është në dorë të deputetit Spartak Braho. Dhe pikërisht deputeti Ralf Gjoni e ka vendosur në shenjestër deputetin socialist me akuzat, duke kërkuar që të merret mendimi i akademikëve, të bëhet këto ndryshime në projekt ligj, të bëhen në mënyrë që të dëgjohen të gjitha grupet e interesit dhe të kalojnë në një rrugë të saktë ligjore, pasi sipas tij nuk po kalon në duart e personave që duhet kaloj konkretisht. Edhe debati i inceneratorëve, Besi, ka shkuar në Kuvend, ka qenë deputeti Rudina Hajdari, e cila në fakt ka akuzuar të dyja palët se po ndajnë parat me njëri tjetrin, duke theksuar se debati që po bëhet jashtë Kuvendit mes kryeministrit Edi Rama dhe kryedemokratit Lulzim Basha në fakt nuk prodhon asnjë rezultat. Po, Besi. Kresjana, duke patur parasysh edhe aktin normativ për vendosjen me detyrim të maskës, si i kemi parë ligjvënësit sot, e kanë respektuar ata këtë ligj? Ka pasur deputetë të cilët nuk e kanë respektuar, ndonëse duhet theksuar që kanë qenë të pakt në numër. Ajo që fara në sy në fakt ishte deputeti Lefter Maliqi, i cili hyri në seancën plenare pa maskë, ashtu si në një seancë radhën e kaluar, por ajo që fara u evidentua më pas është fakti që zoti Maliqi u shfaq me maskë në ambientet e Kuvendit. Nuk dihet se kush konkretisht e ka detyruar, nëse mund ta quajmë kështu, deputetin të vendos maskë, por me sa duket, rebelizmi i tij për mos respektuar aktin normativ nuk zgjati shumë. Ndërkohë, një tjetër deputet në kësaj radhe, në radhën e socialistëve, ndërmi vetëm pak tu, sepse zotin Maliqi e kemi vetëm pas pak minutash në studio, do ta pyesim pikërisht për këtë që sapo ti the, po. Sigurisht mund t'i drejtoni edhe këtë pyetje në fakt për ta qartësuar qëndrimin e atij. Ndërkohë ka qenë edhe një deputet në radhët e Partisë Socialiste, Fidel Ylli, i cili është shfaqur pa maskë në ambientet e Kuvendit. Po ashtu edhe deputeti Kujtim Gjuzi nga Kuvendi theksoi se nuk do ta respektoj këtë akt normativ, duke treguar edhe gjobën që ka marr javën e kaluar. Ndërkohë një reflektim pam nga disa prej deputetëve, përfshirë edhe deputetin Alban Zeneli, i cili javën e kaluar u ndalua nga policia për mos mbajtjen e maskës, ndërsa ditën e sotme ishte duke respektuar në fakt vendimin e qeverisë dhe i paisur me maskë. Pa. Shkurtimisht, Kresiana, dhe pyetjen e fundit, si ndikoi tek deputetët dhe ligjvënësit shqiptar prania në të njëjtën sallë edhe ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim?
Në fakt, Besi ka qenë projekt rezoluta për antisemitizmin për të në përkujtim të Holokaustit, që ajo e cila në fakt ka bërë që ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ambasadori I Bashkimit Evropian Luigi Sorega të jenë të pranishëm në këtë seancë plenare, ndërkohë kanë qenë vetëm për disa minuta, përsa kohë ka pasur diskutime nga deputetët në Kuvend për të përkujtuar këtë moment dhe këtë ngjarje, por gjithashtu edhe për të bërë votim nuk ka pasur asnjë deputet që ka votuar kundër përpos faktit që në fund ka pasur edhe duar trokitje nga të gjithë të pranishmit në sallë. Ndërkohë ky votim në Kuvend I kësaj projekt rezolute u shoqërua dhe me një postim për Shqipërinë nga ambasada e Shteteve të Bashkuara ku vlerësonte rolin që ka pasur Shqipëria dhe reagimin gjatë gjithë këtyre viteve në përkujtim të kësaj ngjarje. Faleminderit Klesiano Omeri për raportimet e ditës së sotme dhe mbyllet në mënyrën e duhur edhe me këtë lidhje të drejtë për drejtë nga redaksia për gjitha informacionet, sigurisht duke respektuar edhe maskën si një qytetare devotshme kolegja jonë.